In der Ruhr im Frieden Republik Kosovo so die Neinter Nova. In der Ruhr a Kresie Kunes. In der Ruhr a Familie Boja. Zonja dhe Zotri, ju përshëndes me përshëndetin islame, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja e Zotit dhe shpëtimi i qoftë mbi ju. Nëse Syla ma kishë marr pak të pej temës, po për të fol për kontributin e doktorës Gjebojës në diplomacinë e Kosovës, kërkohen urë të tëra. Unë kam përmbledhë një sazhe të shkurt, në pika të shkurta, ato që ka i kom konsideru që janë kyqe për këtë seonsë. Doktorës Gjebojës pas vetës la, ka lënë veprat e shumëta si dhe gjurëm të pashlyra në rrafshin komptor, fetor, intelektual dhe diplomatik. Doktore Gjebojës gjatë kohës sa ishte në postin e meftiut të bashkisë qytetit të Kosovës, ka qenë pjesëmarrës aktiv në të gjitha ngjarjet e jetës shoqërore, politike dhe fetore në Kosovë, duke luajtur një rol të rëndësishëm në orientimin tonë kombëtar dhe fetor islam, siç ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në falin e gjaqeve, si dhe në mobilizimin moral dhe kombëtar të popullit. Për rezistencë kundër armikut shekullor serb në veçantë në vitet e okupimit klasit të Kosovës 1989-1999, duke bashkëpunuar me figura të rëndësishme televizive gjithë popullore për shërimin dhe pavarësinë e Kosovës, si me doktor Ibrahim Rogovën, presidentin historik të Kosovës, me profesor Anton Gjetën e të tjerë. Doktor Gjebojës, qoftë si imam, mufti apo si diplomat, e ka përfaqësuar Kosovën në mënyrën më dinitoze kudo që ka marrë pjesë në tubime ndërkombëtare, sidomos në cilësinë ambasadorit të Republikës së Kosovës në Arabinë Saudike, kur në prill të vitit 2010 do emërohet për herë të parë si i ngarkuar me punë, ndërsa si ambasador do të emërohet në maj të vitit 2012. Arabia Saudike njohu pavarësinë e Kosovës me 20 prill 2009. Doktore Gjebojës bashkë me ambasadorin e Republikës së Somalisë në Kuvajt, Abdulkadir Amin Sheikh, kanë nënshkruar marrëveshje për vendosjen e marrëdhënies diplomatike ndërmjet Kosovës dhe Somalisë, siç e kanë nënshkruar edhe vendosjen e marrëdhënies diplomatike të Kosovës me Unionin e Komorëve me ministrin e jashtëm të këtij shteti Abdulkerim Muhammed. Doktor Gjebojës ka marrë pjesë në mbi 150 konferenca, simpozime, takime në nivel ndërkombëtar, edhe si koordinator për aktivitete humanitare në shtetet arabe, edhe si antar në këshillën e lartë botërore për xhamit pranë Ligës Arabe e tjerë. Është autor i shumë studime islame, si edhe i librit Shqiptarët, Arnauzet, Ndllapa dhe Islami, Muslimanët në ishë Usavijë. Botim e kom cekë për arsye botim në gjuhën arabe. Është autor i librit Shteti e Emirateve, Donacionet dhe Zhvillim në Republikën e Kosovës në gjuhën arabe, si dhe shumë punimeve shkencore të bazuara në revista vendore dhe ndërkombëtare. Doktor Gjebojës në të gjitha takimet në nivel ndërkombëtar, në SBA, Europë, në Lindin e Mesme dhe kudo në botë, ku ka marrë pjesë, mbi të gjitha e kishte çështjen kombëtare dhe shqyrimin e Kosovës, të cilin në dy mandate ka shërbyer si ambasador i Republikës së Kosovës në Arabinë Saudite, në gjysmë mandatin e parë si i ngarkuar me punë, ndërsa nga viti 2010 deri në maj 2012, zyrtarisht emërohet ambasador nga shteti i Kosovës, ku shërben deri në vitin 2014. Ndërsa në mandatin e dytë të ambasadorit do shërbej nga viti 2014 deri në vitin 2018, ku për 8 vite ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në rritjen e bashkëpunimit dhe forcimit të marrëdhënieve midis dy vendeve tona. Po ashtu ka dhënë kontribut të madh në afirmimin e pavarësisë së Kosovës tek vendet e Konferencës Islamike, e që sa më shumë vende arabe dhe islame të njohin pavarësinë e saj. Pra, ishte fasi madh për Republikën e Kosovës që për ambasador të parë, pas shpallës e pavarësisë në 17 shkurt 2008, të emëronte doktorën Gjebojës në kryet e misionit të saj diplomatik në Riad, kryeqyteti i Arabisë Saudite, në shtetin e parë, e kam analizuar, në shtetin e parë arab, me të cilin Kosova dhe Shqiptare për herë të parë në historinë e tyre po vendosnin marrëdhënie diplomatike, duke i hapur rrugën vendosjes së marrëdhënieve diplomatike edhe me vende të tjera arabe, të cilat pak më vonë do e njohin pavarësinë e Kosovës. Me 25 prill 2010, në përgjigjen time kundërshtarëve të islamit në Kosovë,
Po se këtu se unë vartim e shkom shkurë në bodhë asoj, që një 25 vjetë më shumë, dhe disa islamofobë, se gjoja, klerikët islam, nuk mund që behen ambasador, dhe se emrimi, thonin kështura asko, dhe se emrimi doktor e Gjebojës, si ingarkuar me punë në Arabinë Saudike pas ka qenë, gjithni si pas tyre, shkelje e kushtetutës e Kosovës, në shkrimi tim të bozuar në gazetën Bodha Sot me 25 prill 2010, u isha përgjigjur se emrimi i doktorit Gjebojës në këtë post ishte për shtetjen e Kosovës në derë respekt, nga se interesat e Kosovës në Arabinë Saudite dhe Bodhën Arabe. Nuk mund t'i prezentoj askush ma mirë se sa njeriu që ka studiuar dhe i ka arritur gradat më të larta të shkencore në këtë vend, ku përveç njohjes së mirë të kulturës, gjuhës dhe traditave të këtij vendi, emërimi i tij në këtë post nuk paraqet kurfar shkelje të kushtetutës dhe Kosovës, dhe se dërgimi i hyjëllorëve në misione diplomatike në Bodhën Arabe, ku në pyetje janë interesat kombëtare dhe shtetërore të Kosovës, është zgjidhja më e mirë për këtë shërbim. Zoktari Gjeboja është edhe ambasadori i parë i Kosovës, jo rezident në Jemen, ku me 17 prill 2017 ja lëvizon letrat kredenciale presidentit Abdullah Abdel Gajum. E kareva. Madje, si shkruhet e gazetori Elez Osmani, në vitin 2013, ka qenë doktor Gjeboja ai i cili e kishte bindur ministrin e jashtëm të Egjiptit që mos ata hesh një johin e pavarësisë së Kosovës, e cila deri më sot ka ngelur e ngrirë për shkaqe ende të pashpjeguara nga Ministria Punëve Jashtme të Kosovës. Ndërsa, presidenti Vjosa Osmani me 14 shtator, 2 ministri, në telegramin e ngushëllimit familjes Boja ka thënë, po citoj, doktor Gjeboja ka lënë gjurmë edhe në përfasimin e Republikës së Kosovës në Arabinë Saudike, duke shërbyer përveç tirash, edhe si ambasador, fuqi plus në këtë vend, duke dhënë një kontribut të çmuar në sferën akademike. Në shkrimin tim të zgjidhur, jam të mirë profesor doktor Gjeboja, i bazuar me 14 shtator 2020 në gazetën Bodha Sot, shkrova edhe këte. I dashur Gjeboja, si ishte dhe do mbetesh simbol i dijes, urtësisë, edukatës islame, si dhe njëri i vlerave të larta, njerëzore dhe kombëtare. Lajmi sot e përvdekjen tënde me ka prekur thellë në shpirt, sepse nuk e prisim ikën tënde kaq të shpejtë nga kjo botë e trazuar, dhe çfarë do që të them dhe shkruaj për jetën, punën, angazhimin dhe biografinë tuaj familjare, personale, fetare, azhdetare, është vetëm një copë e vogël nga goma e madhe e veprimtarisë tuaj e përgatitshme, si mufti i bashkisë të Amerikës Kosovës, qofë si pedagog, qofë si ambasador i Republikës së Kosovës në Rejat Arabisë Saudite. Dashur Gjeboja, se kërkoj falje shpirtërisht që nuk munda të përmbush kërkesën tënde miqësore, kur me 25 korrik të këtij viti, vitit 2019, më shkrove, si jeni me shëndet. Nuk jemi pa e dëgjuar që sa kohë. Nëse vini në Prishtinë, lajmërohu se pim nga një kafe bashkë të fola. Dhe sa dhimbje ndjej sot që nuk mund të takoja dhe edhe një herë mingun tim, doktorin Gjebojën, duke mos e ditur se nuk do të takohemi me si dikur në pej dhe gjithiu. Jam të mirë i dashur ambasador, miku jemi pahaluar për jetë dhe mote, qofë si për jetë që më kujtimi ju për doktorin Gjebojën dhe zote që në shalohu e pas shpërblyre me gjenetit për tepsë. Asalamu alaikum.